Hello, Elbasan. Përshëndetje Elbasani. I bring you greetings from the United States of America. Ju sjell përshëndetjet nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. And I'm here to tell you that America cares very deeply about Albania, what is happening here, and the elections coming up this Sunday. Edhe jam këtu për t'ju thënë se SBA e ka shumë për zemër Shqipërinë, çfarë po ndodh në Shqipëri dhe zgjedhjet e 11 majit. Albania is at a crossroads. Shqipëria gjendet në një udhëkryq. History will be written about who did what during these elections. Historia do të shkruaj kush bëri çfarë gjatë këtyre zgjedhjeve. Now, we made a little history in America in November of last year. Maybe you heard a little something about it. Ne shkruajtëm pak historinë tonë në Amerikë në nëntor vitin e kaluar, nëse keni dëgjuar diçka për këtë. In America, the socialists used the legal system to try and destroy Donald Trump. Në Amerikë, socialistët përdorën sistemin ligjor për të shkatërruar Donald Trump. But Donald Trump and the American people would not let them succeed. Por Donald Trump dhe populli amerikan nuk e lejuan të ndodhë. Now I hear that the socialists are up to the same tricks here in Albania. Kam dëgjuar se edhe këtu në Shqipëri socialistët po provojnë të njëjtin marifet. And I'm here to tell you they won't be successful here either. Edhe unë jam këtu për t'ju thënë që nuk kanë për t'ja ndalë mban as këtu. Let me finish. Më lejoni të mbaroj? Dr. Sally Berisha will not stop fighting for you to take Albania back from the corrupt politicians and the narco traffickers. Doktor Sali Berisha nuk do të ndalë së luftuari për ju për të marrë Shqipërinë mbrapsht nga politikanët e korruptuar dhe narkotrafikantët. Now, I've been working in politics 40 years. Unë kam punuar në politikë prej 40 vitesh. I have never seen anybody work as hard as Dr. Sally Berisha. Nuk kam parë kur dikë të punoj më fort se Doktor Sali Berisha. But he can't do it alone. Por ai nuk mund t'ja dalë vetëm. Now is the time that every one of you needs to do your part and help Dr. Berisha win these elections. Tani është koha që të gjithë ju të bëni pjesën tuaj dhe të ndihmoni Doktor Berishën për të fituar zgjedhjet. So when you go vote on Sunday, you need to take your family, your friends, your neighbors, everyone you know to get them to go vote. Kështu që kur të shkoni të votoni të dielën, merrni familjen tuaj, miqtë tuaj, fëmijët që të shkojnë të votojnë. Now, I want you to all stop and take a look to the right and to the left. Look the person to your left and to your right in their eyes. Tani dua që të ndaloni pak dhe të shikoni djathtas dhe majtas dhe të shikoni njëri tjetrin në sy. And ask them and ask yourselves, are we going to make history together? Dhe pyetini ata dhe veten, a do të shkruajmë historinë së bashku? And I'm here to tell you that on Sunday we're all going to make history together. Dhe unë jam këtu për t'ju thënë se të dielën të gjithë do të rishkruajmë historinë. Fitore, fitore, fitore.